Qytetarët e Tiranës dhe opozita zhvilluan këtë të njëjtën protestën e 32 për e bashkisë Tiranë për të kërkuar largimin e kryebashkiakut Erjon Veliaj, të cilin akuzojnë si përgjegjës kryesor për aferat korruptive PSD dhe djegësin, si dhe për zhvatjen e taksave publike. Grindat o grindat dhe me vetëm. Si ku ku nuk grindat me kryeministrin, me atë diktatorin e ndyrë, e me këtë halen këtu. Këshilltarët e opozitës në Këshillin Bashkiak të Tiranës, Dorian Teliti, Ilda Zhulali, Tedi Plushi e Silva Caka, akuzuan kryebashkiakun Veliaj se po abuzon me taksat e qytetarëve, ndërsa deklaruan se drejtësia është vënë në shërbim të kriminalëve. Ata theksuan se nuk do të rrihen në betejë me mosbindje civile kundër regjimit. Monumentin ata që ndërtoi pa leje kulla shumë katëshe në mes Tiranës dhe Shqipërisë. Shkoni merruni me kriminalët që marrin jetën e njerëzve, djemve dhe vajzave të rinj. Shkoni merruni me bandat të cilat në çdo qytet Shqipërisë kanë vendosur sundimin e tyre. Mos u merrni me qytetarin e thjesht. 2 miliard euro janë marrë nga xhepat tuaj, nga xhepat tanë, sepse Erjon Veliaj na ka shumë fishuar taksat. Ku kanë shkuar këto para? Cilat janë punët e mëdha që Erjon Veliaj i ka dhënë këtij qyteti? Se çdo investim që bëjnë ta duan ta kthejnë në qok për klientët dhe shokët dhe miqtë e tyre. Dhe në radhë të dytë, është mbi i 6 vit që ky mbart buxhetet në vitin pas ardhës financiare. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse vitin e ardhshëm ne do të shkojmë në zgjedhje parlamentare. Dhe i duhen lekët për bler votë. Dhe për të rëmbyer presidentin e Partisë së Lirisë, për të arrestuar, për të dhunuar protestuesit fajsor, vetëm në Shqipëri ndodh të arestohesh se proteston në paqe. Që vetëm drejtësi nuk jetë. Që nuk ka as standardet e drejtësis kriminale të Everogjës. Të votës në të që një kryeministër i paktuar për lirën e ti të të mërshme dhe familjare me trafiku ndërkombëtar të drogës nuk diret një në prokurori. Akuzën ndaj Veliajt e qeverisë hodhën dhe koordinatori rajonali Partisë Demokratike për Tiranën, Klevis Balliu, dhe antarja kryesis Silva Bardhi, të cilët deklaruan se PSD është sistemi Erjon Veliajt e Edi Ramës, ndërsa paralajmëruan se njëjta skem do t'i dalë edhe Belinda Ballukut. PSD-ja nuk është skem, PSD-ja nuk është kompani, PSD-ja është sistem. Është sistemi Erjon Veliajt, është sistemi Edi Ramës. Veliaj, Edi Rama, Balluku, Olta Gjaçka, Olci Rama, të gjithë ta janë kapur me presh në dorë. Por Spaku nuk i arreston. Spaku nuk lëviz. Duhet jemi kundër tyre. Shqipëria meriton më shumë. Shqipëria meriton Partinë Demokratike dhe opozitën ta drejtoj. Avokati Adriana Kalaja deklaroi se policia e narkosit po dhunon qytetarët për të mbrojtur hajdutët, ndërsa theksoi se Veliaj do t'jap llogari për çdo qindarg të taksapaguesve. Një paralajmërim ajo kishte edhe për Edi Ramën. Ne jemi këtu, më të fortë se kur, duke i garantuar drejtuesit të grupit strukturuar kriminal, Rama, se shumë shpejt do na ketë në surrel, tek ajo shtëpi që e ka vjedhur, tek ajo shtëpi që i takon populli shqiptar. Ne do jemi këtu deri në fitore. Qytetarët paralajmëruan se nuk do të ndalin protestat deri në largimin e kryebashkiakut Veliaj.